rezultati më i lartë i edukimit është toleranca. Ata i imponojnë besimet e tyre, ne i pranojmë besimet tuaja. Së bashku në rrugën e duhur. Feja nuk është ekstremizëm. Ne gjithmonë kemi jetuar së bashku në paqe. Pse të ndryshojmë? Çdo ditë në paqe është dhuratë për njerëzimin. Thot Allahu në Kur'an, në fe nuk ka dhunë. Jo dhunës. Kujdes nga ekstremizmi. Tolerancë, kemi nevojë për të. Tolerancë.